Nie. Nie będziemy. Ja. Nuk du. Edhe kur e kam këtë jone, kam shumë të prej. Mirëmëngjes të gjithve. Ajde, ajde, si për kryshlindje. Moj, një fjongo e bardhë në mes. A? Qa fjongo me? Një fjongo e bukur e duke shta mam këshu. Për festa. Jo, një sekund. Kape dhe njërë gjashta, gjashta. Hajde njërë mi mëngjese, edhe duhet folur ndo një herë, tha. Mos. E di pse? Sa ere i kuros një gjë, unë e zhubravis prapë. Ky është problemi. Mirë mëngjese, mirë se erdhët. 24 dhjetor të tashmëmish, jemi në mbrëmjen e Krishtlindjeve. Sot festohet mbrëmja, e nesër sigurisht është dita e Krishtlindjeve. Ju urojmë gjithë të mirat ju që e festoni, gëzim, paqe, shëndet, lumturinë në familje tuaja. Kjo është kryesorja. Por, edhe sikur ti kishim i çik anën ekonomike, mirë do të ishte akoma më mirë. E sikur mos ishim kaq shumë faca me njëri tjetrin do ishte mirë. Shumë gjëra, shumë gjëra. E rëndësishme është që ta jetoni jetën ashtu siç ju doni, pa patur kur farë, pendese, pishmani, për gjëra që do doni ti keni bërë, edhe si keni bërë dot. Pra ndaj unë i bëj, që mos bëjmë nese pishman që nuk i bëra. Pak të në tentoj. Qoftë një javë mbarë për gjithë. Ti i feston në festoj sot, janë vigjilje të Krishtlindjeve sot. Gëzuar Krishtlindje. Nesër është dreka edhe gjithë pjesa të dita më rëndësishme, që bësh dhe një ditë pushimi faktikisht. Po që ka takuar edhe në pushimet e universitetetve dhe gjimnazeve dhe shkollave dhe gjithë cikleve dhe tjera, pasi kam filluar javën e pushimeve deri pas vitit 3. Dhe vetëm një javë fiks në ndanë nga ndrimi i viteve, pra vetëm 7 ditë nga dita e sotme, duke shpresuar që tjetë një javë shumë e mirë, tjetë një javë shumë e bukur, dhe pse e kam parë që dje që është një javë që do ketë super trafik, do ketë super lëvizje edhe do jetë disi deri diku stresuse pasi gjithë njerëzit do bëjnë lëvizjet e fundit. Gjithsesi ne veçëndrojmë live në Ora News, ashtu sikur duhet t'ju kujtojmë që ditën e nesërme do të keni një emision special për sa i përket Krishtlindjeve. Kemi të ftuarit, të cilët normalisht në pamundësi për t'i patur live pasi kanë angazhime të jashtëzakonshme duke shkuar jashtë shtetit apo edhe brenda vendit, por me angazhime të shumta, ne do t'i kemi të regjistruara dhe do t'i sjellim për gjithë ju. Nëse do gatuaj Diana, çfarë do gatuash e ke menduar? Jo, jo, nëse gatuan Titi jam asistente. A i asistente nesër? Ndërsa për vitin e ri gatuaj unë. Okej, gatuan Diana, gatuan, do më thë nesër kemi një emision jo me atë skaletën e përheshme, qajmë halë, tira, tira, është një emision e cilë është komplet në ndryshe. T'ju zbulojmë disa nga personajet, nesër është një super puntat të dashumish, me datën 25 i ftojmë të gjithë, mendoj që edhe institucionet e tjera do t'jenë pushim, kështu që janë të ngeshëm për t'u zgjuar e për të nëndjekur. Ne do t'jenë personajet si Klodiana Shala, Bes Kalaku, Vëlezrit Korçar, tëftuar, por jo më të kjo këndi ku ne i ftojmë zakonisht, jo. Do t'jemi në një super puntat, mos e umbisni Krishtlindjet, mos e umbisni ato. E pot njëjtë të super puntat, do t'kemi edhe për Krishtlindje, për natën e ndrimit të viteve, por që sigurisht ne jemi në mëngjes, pra në datën 31, tëftuar si Ermal Mamaqi, Bledi Mane, Era Rusi, të tjerë e të tjerë. Mirë, të gjitha këto ne do t'ju azbulojmë edhe në ditët në vim, doko që për nesër, duke qënë se në ndajmë vetëm 24 orë, ju ftojmë të në ndishtni. A ka shia ka djel, e thot a i. I madhi, zogu vogël. Jita, jita, sa të du, sa të du, vdek shti për mu. Jita, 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 sa të du, sa të du. Do të pres, që vinë në të gdhirë gjerë në prit, Dajana, do të pres, se ti vjen daj të gdhirë dhe në mëngjes. Pra, burri jo ti vogël ty të pret, panvarsi se ti vjen orë të vona. Panvarsi se ti mund ta kesh gdhirë, unë prapja ma ty. E pse du t'jete kundër ta deshe me thonë? Si? Edhe pse duhet jetë kundër ta që gruaja të presë burrin. Shiko, ne presim njëri tjetër. Po kush është burri këtu? Zogu. Unë jam pra burri vogël, a theti burri i vogël. Zogu, kush është burri? Una. Okej. Wow, Zogu, di qa shiu do bisot apo jo? Kush tha? Prit. Sot është shi, nesër djel, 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 djel,
e ka dhën 50 me 50 jeta, që do të thotë në pjesën e parë të ditës edhe mund të mos keçi, por presje, çdo lidh se duhet presje në fakt që është e vërteta, ashtu, ne duhet i marrim çadrat. Jo, se lidhsa nuk ka nevojë për presje. Dhe nuk do presje. Po, normal, dhe ja s'do shpirsa mire dita hongsha zemrën pi, pi, pra. Diana, Diana, sa të du, do t'a bëj tag vdek shaun për ty. Ashtu, dhe mendova të të përshëndes me këtë këngë në rrjetin social Facebook, pranoje tagun shpirti. Pranoje tagun. Duke qenë se Facebooku juaj është shumë privat, në fakt, Albana ka lehtë vërë mirë ja ime që njeri, është e vërtet, dhe se kuptoj pëse më vazhdojnë më dërgojnë kërkesa. Shiko tani, Zoga, ti nuk duat ma bësh tag kure këndon në Rovena, unë duat të dalësh ti, për para celularit tëndë, në një selfie belfi, dhe të këndosh, jeta, jeta, sa të du, sa të du. Po, një shume, e të mërshme. Digjo shpirtin tëndë, në projektet e minja të ardhshme, është edhe një klip muzikor. Oh! Kam patur shumë kërkesa sot, po ta tregoj ekskluzivisht, mos ta di asnjive të mundi dhe besi. Ta se gjash mëgjesit. Qare? O zdo, klipin e ke bërë. Pa. Klipin do e bësh, këngën do e bësh. Që do të thot jam i kompletuar, kam pasur shumë kërkesa. Pra ti e një djalë me drita dhe uj 24 orë. Bravo, uj dhe... Ua, shiteshe një shpimi, motra ime, priti të shi. Ashtu dhe, më thot një grubleva gazetën në nënë, dhe edhe kjo të shi duke para ta. Shite të shtëpi në filan vënd. Uj dhe drita 24 orë. Presje, me ta racë me këshu ma shu. Ma të regon ma kjo këtë njoftimi se më kujtove këtë uj dhe drita 24 orë me dokumenta e me ta racë, thosht e shiveti dhe me pastru se shkallat që shme tona me lotu. Po mi më skane që, në kur tirana uj s'ka pas. Unë se përse pëse keni qesh. Dikur s'ka pas uj, s'ka pas as drita. Jo dikur, po ka dhe sot. Ose ka dhe sot, po. Para ca viteve ka qënë... Po pëse keni qesh më zogu? Qeshën prit. Ju jeni grupi gatshëm. I papares po qesh njeri. Ti ke qesh të ashe me drita dhe ojës të ka dhe jene. Dijesh qeshëm tu sepse thoshte edhe me pastru se shka prit. E gjitha ishte këtu. Që në gazet shkrun të motra edhe për pjesën e pastru. Lux, lux, po. Ok, mirë zoga. Pra, ishte një shkall. Të kuptojo drit djeli. Shive kur të dali djevi se sa dalion, unë jam si në verhoxha. Unë jam njësoj si në verhoxha, i shak, di gjë këtu. Po, që lidi ka mërë që? Sa dalion del djeli. O zonë, kryshlindje, në verhoxhën, o zonë. O zonë, që se për më dhe njerë në verhoxhën, e ndroj mendimin. A, po mirë. Jam si Sali Berisha. Kështë diktatorimi preferua. Jam Sali Berisha. Del djeli pra kur del Sali Berisha. Ti shkon nga shium breshë. Jam Sali Berisha, vdekësha për salë, një gjatësi. E di pra, e dim që e ke fiksim. E, apo ja, jo, jo, jam e dirama, jam e dirama. Po jo më mos e vritë mëndje, po tani me që e ke salën fiksim se unë e di, thuj, bëj, jo thuaj, po bëj një thirje Berishës. O Berish. Një video mesaj, bëja një video mesaj. Vetëm për salën, unë tëftoj zyrtarisht dhe në emrin e Dajanës që ti të vish në programin tonë, është një ftes për ty ose për lirin kushtë. Pra, hajdo ti jo liria, s'ka gjë. Dvi dhe liria, po, doj mirë, doj jetë. Pra, në që se zhjenti do të sale... Ta marri dhe dzeni në shështë. Jo, jo, që se zhjenti salat, bjeri lirin, a kuptan. Ore, unë dua salën, ti më thua mua lirin. Dikurja qënë të me letra nëse më banë mandja. Bëndë edhe unë i nderuari, po sot i ka ruar. E, po të ashtë të ndryshuar gjërat shpirti. Ta shirë sezoni dytë që unë jam të dhoni. Ha, thua e njerë, thua e... Në shoqërore, shpirti him. A kupton? Thua e njerë? A zog? Si? Thua edhe njerë si a bëje unë i nderuar, i si iftoje njerë. Ikuaj, a i ka qënë një sezon i përpartë. Ta shunë jam sezon i dytë, unë i kthej gjërat më shoqërore. Nuk kam nevoj për kaj zyrtaritet, duke qënë se unë tashmë njifem, tu jam zogu ditë e re, një kjo e dyta. Dhe duke ju uruar një javë të mbarë të gjithve, neve jemi në javën e fundit të këtë viti. O, zotë si fluturoj një vit, o da janë shqyqyj që mke, shqyqyj që të kam. Ka qënë një vit i magjishëm, ke qënë një burë që ma ke mbushur ditën me impuls, ashtu si që unë i dua burat. Ta ka mbush shpinë plot e krevatin. Ma ke mbushur me impuls, nuk ma ke prishur kur, mi ke plotësuar tekat, ashtu si unë i dua burat. Ashtu dhe. Dhe jam aqe plotësuar. Dua të të falenderoj ty,
që më ke falur lek gjatë gjithë kohës, që më ke përkushtuar dashuri. Wow, sot duhet të dhurojmë dashuri dhe ëmbëlsira shumë për ta nisur javën barbecue. Çfarë do të më bësh tani për gjithçka që kam bërë për ty? Do të më nisësh ditën me një tullum? Jo, në fakt unë kam përgatit diçka tjetër, po s'po ta tregoj që është e vërteta, pa. Kur e përgatit e më? Ti e di që një minut, një minut. E kësi në shpoprat më dëgjoj që. Ti e di që unë gjithmonë jam munduar të respektoj ty në çdo sebeb, në çdo vesme në një dhuratë të vogël, është e vërtet, shtë. Absolutisht pa. Ua, jam njëshi, jam shumë i emocionuar. Po ti pse qanë tani, se s'po të këpëtën? Kush qavi? Nga emocionet, nga emocionet. Kush qavi? Kush qau? Dhe gjose më rëndë të ndë. Kuj qapi ka shiu vekësha? Qani u qatë dhe pashire se qëmëshin. Pa pas të tëjë që sot s'ka... Edhe 3 minuta kam unë me. Edhe 2 minuta. Emi, që që i shkreti unë? Si pika shiu vekësha? Si po ripo qullë, me që... O hiruse, o hiruse. Mos u qullë dhe... Ose qullu më mirë ta. Po, pse... O Jerushe, po pëse nuk rritë e shkallët mi të hëngër të motja? Jo, jam bërbardha sot. Bërbardha. Bërbardha. Pëse nuk dejtet e shkallët që pastronë ato shkallët këshu? Jo, në të vërtetë. With slow motion, slowly, slowly. Ndoria, por pastruset këtu në Ora News ka bërë një punë shumë të mirë. Janë vërtet të dzidzë dhe nuk kishte të vërtetë. Po pra, ti ulesh kur janë zhullë, jo kur janë dzidzë. Të gjithë bëjnë punë të shkëllqyre në Ora News përveç te që rri një orë. Duke filluar unë i pari shpirtim, të një i pari, që jam i pari. Edhe në intervjisa, që kështë të nëzion në orën 6? Ti ishe i pari. Unë zgjohem gjdo ditë në orën 5, 6. Dëgjohës, duhet të thuash më jam i pari, jo, po e pash. Duhet të thuash jam i pari, se zakonisht femrat Shqipëri thënë i dyti. I dyti, i treti, e, ndërkoj që i vjeti. I dyti pas një fatkejësie në dashuri, këshu është neni? Mirek, o jeta, po janë do maestro shpirto, ju lumët. Shpirti, duhet tje goja shkryesor jam o pra. Ti gjo zemrën tate, këto janë bë maestro, se kanë dikua shumë dhe kultura jashtë, duke qënë se kemi hypur e kemi zdrypur avioneve për të parë botën jashtë, këto janë bë tjapi nuj në bishë. Kultura jashtë, zogu, me që kam parë unë, që nuk është se kam shëtitur shumë, 32 vënde, kam parë që... Ua, një shumë e poshtë! Kam parë që vajzat janë goxatë të tjeshtë, a biri, edhe nuk i thënë një i dyti, Asë që thënë? Asgjë. Asgjë, zemra nuk i intereso fare. Po pyte këshu do më thënë, të i që nga një zda më tështë. Që jatin drejtim vetë, punojnë vetë, nuk kam parë këto tipet këtu që s'lam falxore pa i prish punë që në të hujë. Ta një themun, që nuk është e kam shëtitur shumë, a këptat. Qa galate. Qa keme thëmë për të? Dhe, duke ju uruar një japë. Pra, duke ju uruar disponim. Mos haroni brekët e kuqe. Bafjet. Mos haroni, mjep dhe një minut ko. Mos haroni brekët e kuqe të vishti sot në dark duke gdhirë për nesër. Vazhdon të mbetet kjo tradit në faktu. Duhet të jenë të reja, këshu që për gjithu që s'keni mund si shkoni këtë regu qam, ose keme dreseja, aty janë lirë dhe mje. Po ti sigur dhe i blejë, ujje, e mban mënd që të bërë një premtim? Që ta do t'i blejë nga ato që thejti që janë shtrejnë e që shkojnë 100.000 lek? Zoga, shkojnë bi 100.000, janë shumë shtrejnë, ato janë minimumi 160.000 lek. Po ku i ka? Në korç, zoga, në korç, duke qënë se i marrë nga Greqia, i mund t'i gjesh dhe pak më lirë. Do më marrësh një palë të brëndshme, se i kam fiksim të brëndshme. Edhe do më Bu që i pa të brek të korë që sa i manë men që i kam pas qenë qenë. Po si kam arritur unë. E, me këtë brekët që jo me viz me rip këshu më tra që duken mu lachet. A kupton? Pa brek korë që i kam pas në pujdu. Zog, embyllim, embyllim. Ok, bim, bim. Mos arro dhurata që ke premtuar. Haj. More vesh. Mirë, ishi me zogo në mëngjesin e ti të sëhënë, sa bukur të zgjona ideal. Ne do të qëmë me një herë të Gildon Exchange për gjitha taj që e ka në dilemë se ku të thyen parat të tyre.
Edhe për këtë ditë të hënë do t'i njohim për sa i përket këmbin valutor i cili mundsohet nga Yldon Exchange, të cilin falenderojmë për çdo ditë në ditë e re. Në fakt do të vëmë re që edhe ditën e sot me euro ka një rënje tjetër në vazhdimsi për vlerës 122.5, përgjithësi më herë t'ju njoftojmë me të gjitha monedhat të cilat më së shumti këmbehen në vendin tonë. 107.6 do të blihet dollari për ditën e sotme dhe 108.4 në shitje, ndërsa euro do të blihet me 122.5, më falni, dhe do shitet me 123.2 lekë. Franga zviceriane do të blihet me 108 dhe do shitet me 109 lekë, ndërsa poundi britanik do të blihet me 135.8 dhe do shitet me 138 lekë. Po ashtu dollari kanadez do të blihet me 78.9 dhe do shitet me 81 lekë, ndërsa dollari australian do të blihet me 75.5 dhe do shitet me 76.4 lekë. Faleminderit Besi, do të nisim kuriozitetet tona për këtë të hënë. Për herë të parë në një garë me ski, dy vëllezër kanë marrë çmimin e parë dhe të dytë. Kanë qenë pikërisht Jonathan dhe Bastian Middel, dy vëllezër të cilët morën pjesë në këtë 21 dhjetor në një kompeticion për skin dhe ishte shumë interesante fakti se si vëllai i madh hypi në vendin e parë dhe i dyti në vendin e dytë. Kolla, vazhdojnë kolla, na myti kolla. Sërish bashkë të dashërmish për të lançuar klipin e radhës, por për para se të shkojmë, ne po shijojmë një kafe të mrekullueshme me të lavacës versionin macchiato. E bëjmë ne, është nga kjo Ana, por unë si vajzë e tja. Hajde mere, po hajde mare se të shkojmë, hajde. Po ta kemi përgati dhe ty, zonë. Që qastafi kemë, që qastafi kemë. Lavaca kafja më e mirë. Jo 700 veta një konsisht. Jam i një minut këtu, s'ka një se afis. Ore, mos fol 700... Mos fol, mos mbaj që qëtësi. Dalje tri një minut. Mos fol, zog. Mos hypë të kjo ku hypi onë. Jo, sot a hedhë sheqerin këtu një minut. Ose sot a kemi përdega. Kafja lavaca, kafja më mirë në treg, e cila na zgjon shumë bukur, me shije dhe aromë të mrekullueshme, zgjit lavacën dhe bëj për vete makinetën tënde në zyrat dhe në shtëpinë ku ti punon edhe jeton. I ketë gjitha versionet, macchiato, cappuccino, kafe e thjesht, kafe i gjatë, por edhe opcionin e çajit. Na bëf të mirë, zoga të bëf të mirë, gëzuar. Ambrozuar, për të mirë e i zi. E njef Kelvin Harris? Po, pa tjetër. E ke pas të lagja? E du dhe një sheqer, ku mund të amarë? Një sekund, mos u ullë, se është rezikshme. Dijëm. Ndërko. është rezikshme për të tjetër. Po, është rezikshme pas. O, jeta, jeta, sa të du, sa të du, vdek shamë për ti. Shkojnë të Kelvin Harris, Dua Lipa dhe One Kiss. Uam, ka pi vapa, sa merdi. Jo që është burri vogë, jam shumë i nxehtë, po ne ç'a thotë. Bukur, jemi sërish bashkë, ora 7:30 minuta fix për të shkuar edhe njëherë tek sigla tjetër, e cila na çon tek hallet, tek ato hallet që kanë njerëzia këtu me ne. Se e la, apo se la, apo komshia, apo vjera si ka hallet. Kështu që do t'i zbulim pas pak. Të parët kanë bërritur ata që duan amnisti, të parët fare. Shkojmë njëherë tek sigla. Ku je gruje ti rëmë t'ja ime. A mëse nga abite. Ike, ike moj, more dhe në, kushtja bëj moj babajt kafe në. Sa përqia kjo skena sot këshu? Letja bëjo edhe mua. Sa përqia skena sot? Skena që ka vërtet së fondi, zimi bën një punë. Jo, së të shiriti po është më. Special për gëzimin, a i ma fut këtë gjën ke koka, a i më vesh, a i më... O, zë kujdes, o zë kujdes. Zoga, kur thu, kujdes. Ma fut. Shpirti, gjua shqipe, është e komplikuar më tre. Dhe pse gjithmon e ha vetë mu? Tu e njerë në anglisht. Po, pra, po. Dhe zbeson njeri, unë i them, Olga janë, këshu, kjo nuk beson. Zoga, unë e kam natyrën mos besu se jam në natyrë vetë, unë nuk besoj të bësh beti gjithë ditët. Unë i shketi zebe, zerufe, nuk beveq gëzimi beson. Gëzimi, e disi e trasi gëzimi nën. Se e thret edhe ajo lartë, Habibi. Habibi. Po, mirë, kanë bërritë mesajët e paja në 069-600-709 edhe njëherë, 069-600-709 është fare thjeshtë, kanë bërritur pa fund mesajën, në fakt ne e mori mëndja se pisa më e madhe juaj që janë në përshkolla e tjere, tjere kanë marë pushimet. Mirë më gjithë dhe janë urime për emisionën jenit me kulueshëm, jemi një grupë që gjdo ditë zgjohemi me ju këtu, ka 70 televizora dhe që në orën që fillon ditë e re nuk ndrojnë kanalet.
Faleminderit Zema. Po, jo, këtë nuk e lexoj se ju marr në qaf. Përshëndetje dhe thoj zogut hap një letër, qeveria do bëj amnisti në janar, po apo jo? A do të bëj qeveria amnisti në janar? Po. Karon letra kuqe 5 plasim dëshira, po besi vdekësha për zotin lartë. Karon 5 po, e kuqe. Po si një anare, do t'jepe që ta shikam, por shtypen që të... Dhe gjo zemrën të ndë, e, po për tu firmos, do firmoset në janar apo, kjo, nga këto pushtet. Jepet për festat. Nga këto... Jepet për festat, por janar, unë e di që amnestia është deri për ata që janë të dënuar me 3 vite. A deri në 2, më duket është të farë. Po mua nuk më pëlqen farë, sepse duhet të ketë amnesti për të gjithë. Me gjitha të Diana... Nuk ka këtë vit. Unë shohë letra të kuqe. Qatë të Diana? S'kam njeri aty, se do t'kisha një mu. O, Diana, më përsi e po, A, hap një letër, thot, a do nga dërgojnë do një lek për festat, a do në vi burri me lek për këtë vitëri, me një thes plot njësoj si baba gjyshi, gëzuar festat, Diana, bashkë me vajzën do të të bukur Marlena. Zuar dhe ti e dashur. Priti. Jam gecua, thot, do martoj, në fakt mua më duk si Jola, se Jola zakonisht nga Vlora pyet, a do vi burri plot me lek. Do me thënë, Jola, pyetja ime është, po të erdi vetëm burri, pa lekët? Po që do, po që do pa lekë, më mirë të mos vi burri pa lekë. Birë, Diana, si që ke bërë e të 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 të. Zuka map një letër për punë se jam pa punë. Falenderojmë rënë zakonin për veshjen tonë, falenderit shumë e dashurë. Po pritë më se i bëjë unë këtë falenderime. Po ne të dy njësoj jemi s'ka gjedi unë. Vazhdojmë të mesajji tjetër. Jo, jo, zoga map një letër për punën se jam pa punë dhe po të shmëndem dhe me qëra fjalla, thot komplimentit të vjen nga një femër o Diana mua. Ushtofshin femërat pa komplekse, zemër dhe pa zili, falemderit shumë. Po, zoga, hapi një letër se është pa punë dhe po të shmëndet. Pa punë dhe po... Me gjitha të pamarsi se kjo e mendon vetën të mërzitur besi. Saj, nga kjo letër e zezi karon kjo dyshi kuq që do të thot 2019 i futet me mbarsi. Duhet kesh besim në vetë vete, dashu. Suksesi arrijet fal besimit në Zot dhe vetëm duke punuar amin, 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 bismillahi, rahman, rahim. Zoga, mos të për... O, Zog, jo, jo, ti gjo pak të tani, mos e fut fare fen të kjo që bënd ti. Jo, mjetë, unë thashtë dhe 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 sepse ti tashi jetë duke bërë, ne jemi duke bërë një ironi me shaka, mos fut fem kodë, sepse ka njerëz që preken vërtet. Mos e zgjat më umbyll. Mirë, keni të drejtë, okej. Gjezi Diana, besi jeni unik, po librushimi dashuru me emisionin tënë, na jeni bërë si drogë mos së zotë. Ma qoku të hapi një letër për një shoqin time. Një trepesa. Prej të filloj pun diku dhe e mari këtë vit të lajmë, po grupi gatshëm, thot, në teren do tjetë në darë. Po, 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 në sunë. Ashtë një trepesa? Yes. Jo, nuk ja lexoj me sa. E, po, kush po, e, o, zog. O, zotri nga fjeri, ty zogu nuk të do. Po, po, si dhe një lex, nuk të do. Se më kesh gënjyre, një minut, Dajan, dhe gjo që. Po, sepse je të reguar shumë kërnaqë që do. Kjo, zotri, kjo, zotri. Shmas më ndërprisni, Dajan, di gjo zemrën të ndërë. Kjo a kjo, se di unë. Kjo zotri më ka shgënjër, të lutem shumë agron. Unë nuk të kthej më përë. O, jetë shumë i trash. O, jetë apëm se thash mbi jemi një më trasa agron. Po, ta një agron nga fjeri, një tre pes, mos e kaj gjerë, se gjuna më shkretja, shkatrove jetë në farës. Ashtë ke pes djetët, unë sash detaj tjetër, kaq. Kalëm të mesajji tjetër, më tre. E pa mundur. O, Dajan, i thua e zogut që kartolina e urimit Ora Newsit, te kartolina e urimit Ora Newsit ishte më i bukur, ishte një yll i vërtet. O, falemderit shumë, është e vërtet. Në fakt dhe për mua mendoj që ti ishe më i bukur në të gjithë kartolina. Është e vërtet, ta. Qa do bëjnë këto shoqet me kamarierin, thot? A, e në fakt shumë goca të reja. Kalojnë tek mesazhi i radhës. Mi më gjesë, Dajan, i thua e zogut, hap një letër për djalin. Pa tjetër, për djalin e kësaj zonje. Dëgjo, motra. Djali jotë ka rënë pak i mërzitur 7 zez, është pak i blokuar për momentin, por 2-3 ditët e fundit të vitit, a i do me thënë do t'i bëj gjërat si gjdo dhe do të pra falë një ndihme të një prej familjarve dhe si thona saj dhe të dikujt tjetër, a i do t'i vëri punët e veta për vizë më tra. E kuptoj. Për shëndetje ju ndjekë gjdo më njësë jenit mërkulluëshëm, doja një mendim nga zogu si shkon gaforeja me gaforen, a kam rrugë për fund vit? Gaforeja me gaforen mirë shkon, nuk është një shenjë, unë jam specialist horoskopi, nuk është se ashu, por që rrugë për fund vit nuk kanë, vitin e ri gafore do të kalojnë. U se kuptoj pëse ja thuj gjithë gaforeve këshu se je fiksu se zdo dalësh vetë ti? Po, a shkon gaforeja me gaforen? Po. Shenjat e horoskopit i kemi në fakt në orën 9:10. Unë e di që gafore nuk shkon, që është e vërteta. Shkon, shkon. Po, du tjetë në i gafore me ashen den që diqëm, edhe mund të shkoj, thamë. Edhe mund të shkoj do flasin.
Po. Gafori shkon me Devin, shkon me Virgjin, pra, nuk ka lidhje shumë. Mbas orës 9 ne. Ose pse do dalin gaforet jashtë shtetit më? Jo, shumica gaforeve do ta. Do dalin të dy se ke dhënë ascendent Virgjin, do dalë dhe unë, kështu që je fiks fare. Pse është i çuditshëm? Shumica e gaforeve një 70%. Do gaforet trasha si puna jote. Do ta pi motrë, Lorato. Po pse si ne është ai? Po pas ka lidhje fare. Gjelëm duke mësuar se bëj herë. Si bëre njëri, su bëre. Gjelë qen gjithë jetën. O qen, si o qen. Shpirt, jam si shpirt. Mirë ngjesh Besi dhe Ana dhe Zogu, gëzuar festat familjarisht. Jam me kunatën time këtu duke pirë kafe, të lutem. Thuaj Zogu të hap një letër për kunatën time, si ka shku puna, se është në hall të madh apo të fortë. Sa mirë që shkoni mirë. Kunata. Në fakt, sipas kam pas thënë një grua vjetër gjetë rafen, kunata, pra, ku sinata, pra e erë. Pas ka qenë gru shumë e zju. Kam pas të e pas ka lodhë shumë trunin. Dajana, ka pas të një gru si e tonë po, po, më të një këmsh. Po, nata, ku? Ja. Nat. Ku është nata, do më thonë. Sinat, pra sa e zjuar. Pra, kunatës kam për t'i shkuar mirë punë. Edhe i ka shko, ha. Kunatës i ka rënë tre shikuq, o kunatë. Po. Dëgjoj zemra, ti do të zohesh kunatë. Po, të dëgjoj me shumë vëmendje, unë mos kimë rak. Ku vjera, për shembull? Po ja. Vëndër, pra vëndri, deri gjua jashtë, pra vëndër. Shife, vëndër, nuk është gjë, pra do me thënë. Je dhe albanolog këtë fundit. Ka pas të në besi, një gru, lëre Dajana një minut, pra. Lëre një minut, po. Vëndër, gjetë rafmeti, tha gjyshe stime, di gjokë të me pavlin. Pra vëndrat, deri gjua vëndër. Morti, ku ke lejtë, se s'po të kuptoj ti në gjep gjyshe s'ke qenë gjithë kohë? Jo, unë kam qenë i vogël dhe imbaj mund të vëndër, o Dajana, provoje, thuje fjallën vëndër. Po pse zemra po mjep në ilet? Që të dali gjua ja vëndër. Del gjua jashtë. Pra, do vëndër. Po Dajana s'bën asgjë pa pagesë, harroje. Vëndër. Faleminderit që na bëni të zgjohemi plot energji. Sot numri 939, faleminderit juve për pozitivitetin që keni. Mëngjes o yje më hap një letër për vajzën në përgjithësi për 2019. 2019 as i ka rënë, që do të shkojnë gjatë rrush. Si ai rushi kuq kokërmat. Rushi kuq. Im gjithë janë bukura. Dile se po të presina. Thuj jo të me presina. Nazmi e leje më mirë. Mirë mëngjes Dajani, është shumë e mirë pyetë Zogun. A do ma japi policia patentën për vitin e ri? Do ta japi. Qoj Zogun se ikin gjithë nga stacioni policisë. Do ta japi. E lirojnë dhe ti merë dosjen. Do ta japi. Qoj Zogun ati e kështu? Konti. Sante Konte Monte Krista. Po. Konti, thot. O bukuroshe, thua e Zogun, api një letër për këtë ligjin që ka vënë Rama. Për fishek zjarët, a thu do ndroj mëndi e do i lejoj, ju përshëndes konti, sa për lezoja mesajnë të të qove një o Dajana, po Dajana këtu është. Rama është duke në parë në këto momente dhe po knaqet me mua, është duke thënë s'ka si kjo Zogu. I gjatësi dhe shëndet e di Ramës. O, zo... është duke në parë në ndjen zemra... E di... Ua, ku ka si e di Rama gullë viz nga veni, qyqa për respekt. E ti si e bënd ti o Zogan? He si që është ajo video me dytë moshuar pra të moshës tret, të cilët shkoni aji gazetari dhe pyë dhe i thot, atë e din kur ta ullit e ka rigja dhe po bëndë një ironi dhe shoku vetë tani që ja bënë me shenë dhe i thot, me kojke, dhe kuj që i thot, me bashën, jo me ramën, po. Me di bashën, jo e di lu, jo... Ishte e paparpe. Me zim rama. O Dajana, jam jolla, nuk më thata, do në vi burri me lek, se po erdi pa lek, do jam bëllë dhere në shpis, let flejte, komësia. Ky nuk do vi me shumë leka t'i gruje. O Dajana, grupi gatë shumë për fund vit do jetë në Shqipria, po ja shtetit hapë në një letër. Janë në Kosovë, Makedonia. Po pritë mëse nuk e kam përfundua. Mirë jetë, mirë. Hapë në një letër për 2019, do në gje beqarë, si do jetë 2018 agaforia jam o birë. Pra, si do t'a gje për gaforë. Pra, grupi gatë shumë punon në Kosovë. Do të jetë shumica në Kosovë, Maqedoni dhe... Ose atje kanë ngellë burrat akoma, këte im duket se kanë vdek. Të lumët. Ose mos ta kanë dejko i rejnë më kolaj se... Ligjo zemrën ta. Këte janë që me njohë në bjokë. Si do t'aj gjej gaforja... Ba. Si do t'aj gjej gaforja vitin e ri. Vlaj kërën vetë tia ku është figura mashkullit, kërën i gzuar me këtë... Unë këtë lokmën e baklavase ka shumë barësi, do me thënë personalisht kërën me këtë se që nga gjumja, që burri po të qeshtë ashi apo po të qanë, se të ka da shumë shpesh i mërzitur, a kupton?
Si, si, si. Ky burri po qesh te letra apo po qan? Ky është me shpatë ke dorash fitimtar. Okej. Okay. Është fitimtar, po. Dena i, po, faleminderit shumë për komplimentet. Të lutem thuaj zogut më hap një letër sidomos 2019 bashkë me nusën dhe dy kalamajt. Ju përshëndes Sadio. Rush. Shumë bukur më në fund një burr që pyet për edhe për fëmijët dhe për gruan e vet. Kryevepër botërore, bravo. Hajt. Ruaj e datën 5 janar, vllai, do marrësh një lajm të gëzueshëm. Pritet një vit i mbar për ty, thot pavarësisht se ti vet je me modushje, duke qenë se me modushje. 2018 ka qenë me ato lëkundjet e veta, peripecit më fedar. Po. Keni pak kujdes një nga familjarët e juj se mund të rrshkasi nga një lëkur bananeje. Oh. Aman, se kur them mund të rrshkasi, mendova sapunin direkt, nuk e di pse mos o Zot, m'fal o Zot, por do të thonë nuk e di. Të ka kthyer përgjigje fjeraku, është nxehur fjeraku shumë keq me ty. Ka shumë të drejtë. Dhe thot, unë mesazhet nuk i çoj për ty fare, i çoj për Dajanën, i çoj për emisionin, i çoj për shaka se nuk kam ngelur të më shoh është ti të ardhmë, thot. Po ti po ngatron kekun me byrekun, po thot. Sa mirë ta ka bërë. Dhe mos bëj emision ti, dhe mos më bëj krahasim, thot se ky është emision i bukur. Tani më lejo që ti kthej unë përgjigje fjerakut për ty. Si gru. Ti faleminderit që na dërgon mesazhe, por nëse nuk i dërgon mesazhet për zokun, mos i thuaj zokut më hap një letër. Ashtu. Se ej. I bie që kontradiktor pastaj. Ej. E shikon si e mbroj unë. O nuse. O ne purushe. O nuqe. E shikon si e mbroj burrin tim të vogël. O nuqe, një minutë, tashi. Qofse jo, mos ja kthemo tani se edhe fjerakun e kemi xhamin dhe ty. Tashi o zog, me që janë kishin të bësh blok. Nuqe. Edhe fol. O nuqe. Prit, tashi burri i vogël i kthem përgjigje nuse smave. Telefoni im një herë vdekësha ka 1000 mesazhe të pahapura. E kam parë, po. Vdekësha. Po, po. Janë 20 janë 200 inboxe të pahapura. Prandaj nga 20 deri në 0 200. Po. Ose 2000, po. Un jam shumë i lumtur, shpirti im është plot e përplot. Po çfarë lidhje ka ky muhabet tash jo zog? S'ka gjë, me që janë jemi në vigjilje të. Un them ti fale, bëje, zhbllokoja numrin nga telefoni, ti se nuk i di. Ta zhbllokoj ti? Po, zhbllokoj. Hajde pa zhbllokoj për hatën. Për krishtlindje o zog, dhuro dashuri, fal dashuri, lëre tani. Se nuk i di, bëj rrugball. Hajde pa zhbllokoj. Prap nuk do t'japi, se është nga fieri, po ti zhbllokoj. Pa mbase nis në 50 që ishë. Ta ka dalë borgji, tha hajde mushe makinën full. Mbase nis në lek me fugon. E? Mbase nis në lek me fugon, ku i di? E, pra si lu mirë. Mirë me fugon, thot. Dajana, jeni tre yje, unë ju dua shumë, dua të di viti që vjen do futem dot në portokalli, do më pranojnë shenja e dinë. Po e dashur, do të futesh në spektaklin portokalli, jemi 5 plotësin dëshira, do të të ndimoj. Regjizori do të ndihmoj shumë ty. Bravo. Okej. Okay. Kalojm tek mesazhi i radhës. Mirëmëngjes Dajana, i thua zokut hap një letër për djalin. A do më vi me para apo jo? Pa. Edhe djali duhet vi me para. Pa. Do të vi djali me para. Di ju do shtroni një drek, një dark shumë të madhe, do gëzoni me një 4-5 gjela deti, do blini, do bëni një 500.000 lek pazar. Jeni me ballik të madh gruaje. Aha. Dy kunatave, mua, se kam dërguar një mesazh për mua, të falenderoj për zemërsisht, edhe unë për gjithë komplimentet që më ke dërguar, edhe për faktin që jeni kaq pozitive, zoti ju bekoft, paska 25 vjet kunata, e ka motrën e bashkëshortit, edhe shkojmë shumë mirë ta. Duhet të jeni 50 vjet që bie. Bravo qoftë. Po bëj si kurse dëgjova. Po pra, janë 25 vjet kunata. Po mirë më ti tani po i bën llogarin me moshën zonjave. Po nuk pyeten femrat sa vjeç janë, o besi. Po s'ka ndonjë gjë më po them 50 vjeç që jo, si jeta më bash. Na gjeti. Et më është. Na bëri liga. O zog. Po zog ai një parash. Syzet, syzet. Pa çi pastin e Marigos. Të lutem zog, vendos një çik syzet e tua. Po shumë ashtu. Vendosi syzet? Po. Atëherë. Ti me qënë po vë syze duke pa fal, ti do... Do bësh një parashikim për mua, një për besin. Tani? Tani në... Tani? Në këto momente, sepse kam një blokim të telefonit, zemër. Pa tjetër, që i qa për qef jam unë. Jo, di qa do doja unë fix fare se tje ka bërë shumë parashikime të neve. Do të provojmë është blokuar apo jo, sepse nuk janë shumë mesajë. Do të bëjmë një parashikim për... E di zog, mua... O, Dajan, do majtas apo djaftas, prit! Do majtas apo gjithmonë të majtën. Ua, që ke socialiste, bravo të qoftë me i diramën. Di gjo, zoga, Dajana nuk voton fare, futeni në trut gjithë. Nuk votoj, ore. Okej. Jepi.
O Dajan, digjo zemrën tate, pak qetësi. Ti motra për momentin ke bërë shumë shpenzime, ke nxjerr shumë lek nga Duart. Po shumë e vërtet, shumë e vërtet. Në uaj gjeta vdekësha, në katrën e kulmit shtëpisë ke rënë. Mirë, por të ke rënë gjashta kuqe e rrugës. Pyet kë dush, ti bie me rrugë shumë shpejt motra. Jashtëtit. Bie. Në këtë rrugë me avion, një minutë. Se do vi dhe rada jote, prit. Ka rënë gjashta kuqe e rrugës. Shkoj? Për Dajanën, ta gjej destinacionin, do mi falësh 10.000 lek pas. Po e gjete do t'i falë. Pra, ti do të shkosh, diskutohet, je në biseda për ta bë këtë rrugën për Greqi, tha. Ja, sigur ta dija që do jetë se këshume paramendur. Nuk iki më në Greqi për një periud dhe nga mas. Në Itali e gjetash. Si? Në Itali? Jo, më ja. Wow. Po bolë se i dojë gjitha opcionet, ja. Mirë, digjo. Me gjitha të mëtra, ti vetë ke rënë mirë me shëndetin mirë, goca mirë i ka hik lija shumë mirë e ke që në qerdhe. Bravo! E gjitha, ua, shpejt 2000 lekë. Po normale se kaloj një java e lizë, si ke bërë logaritë, ha? Ti gjo zemrën tënde. Por me gjitha të, si do mbyllet viti për ty me këtë shtatën e kuqe me një njohë jetore... Po një sekundës po më shef asë një gjë, si do mbyllet i re shkurt. Po qa mpeti mua i ka hiklia gocës? O shqiptare, unë nuk mbarova, moj thash unë që mbarova. Burri imi vogël, vetëm dy gjëra gjete. Burri... Gjete që do kem rrug, inshallah, dhe gjete edhe që... Prit! Kam shpenzuar shumë, qa gjete ti tjetë? Prit, moj s'kam mbaruar moj shqiptare, thash unë që mbarova me ty. Prit! Ka rënë shtata kuqe plotësimit, e, një njohjere me një burë, thot me pak barkë, më tra? Jo, si kam fare me barkën. Shprit, o, o e re, me ku e diti qa do njofësh? Po, njohjen e re... Ky do jetë një big boss me punën ke rënë mirë, pra nënta e qërë. Si, jo, një sekund, më folë pak tani për njohjen e re. Atere, edhe dy letra për njohjet e reja, o, zoti madhë, në i fati mirë për këtë. Ta gëzoj zoti... Për të grunë time. Për faktikës, ha. Digjo gruje. Hame. Ti nuk vendos kolla jo nëtra. Ti vdekësha, ti ke pas këto ko 2-3 opcione shumë të mira, asin nga këto s'ke përnu që t'ka lutë. Një. Kanë dash me do dhurata gjërat, kanë ftu për drejka darka, ti nuk ke dalë, duke thënë që jam shumë e zënë, kam gocën pa qef, s'mle buri vogël, nuk kam ko andik, te jeshe për te. Merë dhe burin me vete, uaa, përse së burin më ati, moj! Jo, do të me shukë ty se kështë pun vetë, po, hajme. Digjo mua, me gjitha të Dajana, thot, pas përsej për këtë planit sentimental në 2019 për ty, unë të shof në një mardhënje, në një lidhje stabil me dikë, thot, që ka shumë, mund të që kjoj person... O, grupi, me falë, o, quna, isë e kështë kemi një problem. Tashi po evidentoj, të lutem, mund të nxirni me titra numërin e telefonit në ekran, faleminderit. Bravo, Bes. Që ky personi do jetë me rrugë, Dajana. Ky personi që do kryosh lidhje ti do tjetë me rrugë, vajti ardhje. Pra, është një person që nuk jeton këtu. Nuk jeton këtu dhe do jesh rahat se s'ke që do këtu në përkëmbo motra, ti do jesh si lorë dhe vdekësha. Mire, në këtu ja apruar. Volka zogu që të me në telefonit, po të zbriti që këdej i poshtë një 20.000 lekë. O, Dajan, dhe ma jam zogu. Ha, shpirtim, desha 20.000 lekë, po mi motra, hajde kashen, sorry. Si, po tani, ti do... Po mi motra, dhe këshu e bë, po mi motra, tundet. Po tundet mund, po mi motra, hajde Ashtë dhe ky person që ti do kryosh lidhje, o, zoti madhë, ky do tjetë me rrugë vajtë i ardhje, shet edhe fryva këtë përto. Pra ti thua, në 2019 në kam një rrugë... Ky do të blej një shpi, prit! Kështu që ti... Një sekund, 069, me ndo pak një. Do më blej një shpi? E, mos e blej shpin me lekte tu, janë noj, si të kam të... Ti që po më ndjek tani në këto momente, di gjoj e qatë përsh për mua. A i do të blej një shpi, do të vëri në emrin të në pra, Dajana Shabani, shof një shpi... Nuk e kam Shabani me dokumenta. O, okej. Do të androj se shpejtë. E kam Dajana Deda. Mirë, di gjoj këtu të ashi. Por... Ti shpirti, a do t'a bësh edhe gjygjin e mbiemrit nga janari nga shkurti e shof këtu më tra, ua si e gjeta. Jo, Deda do e kem gjithmonë. Se? Sepse kështë dua. A, okej, digjo mua këtu tashi. Tashi, ky personi do blej një shpi 70-75 metra katror. E shof me një balkon të vogël më tra, me një aneks. E ashtu, pra... E ashtu me pishin vogël me i gjakuzit madhë, pa. Ashtu dhe, pra, në lidhjen e ke në 2019. Mirë, zogë, mirë, Vanisa thot, mirë në gjezo e mirë, jam Vanisa, tuaj zogës ma api një lidhë për të ardhmen
është shumë se spanjishtën e di ai. Hapi një letër Vanesës, lutem. Një letër për Vanesën Amana, Aman. O sonte kuva zhëllova. 069-600-709. Ka rënë vetë Vanesa. Se kemi patur në ekran numër. Ka rënë në 069-600-709. Vanese dashur, prite lajmin, priti lekët, pritje një njohje të re. Në shkollë nuk e di pse a ke mërzitur, mund të kesh një pagim të mbatur. Por me gjitha të do të gëzohesh, viti do të... O mjeshtër, o mjeshtër. Ja, mjeshtë, jo, qëmë Zoga, po para si do e kemë unë tani, se më the, do kemë një njoje të rendë 2019, një njoje një personi që si jeton këtu, shumë mirë, je afruar okay. Gogja. Ta shi si do i kemë parap? Si do ta ketë paran? Pra, paran urdhëro me 5 e kuqe, me plotësim dëshire, viti do të shkojnë të janë. Zogë, jo, nesë, nesë. Sa ke vujt nuk do vushë të lumë të goja. Zdekësha, bo kemi kalu per i peci unë e ti, bo kemi vujt, sa ke vujt nuk do vushma. Qaj që ka zok, qaj që ka masë. Dhe gjo, jo me që gjësë jam për qef, pasaj do qaj. Po ta, jo jo, jam filmat e punës, hajdi qajm një kosisht, një, dy, tre. Pica qyqa. Sa ke vujt nuk do vushma. E dizi, ma i me falefteri që ti. Sa ka vujt, e di kush vu më shumë nga ju të dy. Ma hap një letër si familje për 2019. Njëse dini kush vu më shumë. Ta themu kush vu më shumë. Êshtë Kloti. Kloti? Që i ka radhën të ashi. Që del gjash më gjesit. Dhe një letër. Dhe për të mbyllur do zgjedh një letër për Klotin e lajmeve. Po. Klodin e lajmeve një leta. Jepi zoga. Klodi ka rënë me tetën e kuqe të dashnisë shumë i lumtur. O Blendi, përmbaj ndjenjat për mua vlla se e ëngre telefonin. Përshëndes. Ja, shikoj si u zhbllokuan tani opet. Po pra sepse tham numrin edhe tani erdhën në 10, jo, ishte shumë gabim kjo. Nuk më qeu fare kjo procedura kështu. Mirë, e mbyllim për momentin, nuk e kuptoj pse e doj që të zogun fare me atë drejtësi. E përshëndesim 322-shin, 059, 590-ën, 65-ën, 205-ën, 019-ën, 590-ën, 350-ën, vazhdojnë vinë akoma mesazhe. Me një sqarim, komentet në Facebook dhe ato që na dërgonin në për Instagramet tona personale dhe gjithçka tjetër nuk lexohen. Këtu lexohet vetëm numri i celularit, mesazhet e dërguara në numrin e celularit dhe ishte një gabim nga ana e jon në regjiston që nuk afishoi numrin e celularit. Kërkojmë ndjerës për urtësisht. Ne do të shkojmë tek fleshi informative dhe të kthehemi pas pak. Nga duat e Rita, e mirë, e mirë, mirë. Sa të mirë a janë. Duat, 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 dhe ti e di mirë, ti e di mirë. Qaj, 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 qaj dhe qesh, ku je ti? Qesh, qesh. Mirë, jo, jam shumë lartë unë. Si pas mandit? Ja, këtu prako, jo. Ku ka në Stambollë more, e trupin e janinë, e të shtrina li pasha more. E o pasha... E më zog. Bravo, ajo ishte... Që është e vërteta, kemi një folklor të pasur edhe muzikor, por mua... Këngët e veriut, edhe hajde lujmë qyqek. O mori qyret. Më kanë bërë shumë për vetëm. Sa pas ka lezet. Pse shkoj po, po, këshu shkoj, po, këshu. Si nuk zbrita një këshu. Ajde mo, ajde. Zoga. Horoskopi dhe gjoj, horoskopi dhe gjoj, ora 8:05, fatin tim kërkoj, erdi momenti i shumë fritur. Ose, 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 kënga. Ma ka thënë dhe horoskopi, kujde Diana, po ta drev. Po ma i pra një këngë shumë e vjetër e Anila Mimanit Palaret. Po, po, një këngë që i ka rezistuar kohës, kujde Diana, po ta drev, brez pas brezi. Po ta drev, që që hapë sytë, ki kujdes. Kjo është e gjithë tematika dhe subjekti i këngës. I këngës. Pra, bëjmë gati, ajde lujmë qyqek një sekundë për gjoku, vetëm 10 sekonda. Jomi dhe një minut qyqa ka kosta dush, se 10 sekonda. O zoga, 10 sekonda e hiperbolizoj unë, se ne do e mbajmë sa duam ne. Okej, di gjok tuja. O Klaudia, vër hajde lujmë qyqek atë versionin e bukur të ju ka kuqit. Jo, jo, versionin e Kosovës pik mos e zjatë parë. Apo të remzijes. Remzijes. Okej.
Dëgjoj tani Zoga. Pa. E nisi me dashin e sa bëhet gati. Rigjellat të lutem të duhen të 12 shenjat sepse shkruajnë pafund në Instagramet tona personale Hermes Nika, Besmir Metani, Diana Shabani që shkruajnë pafund që nuk na i lexon, domethënë nuk na i thot shenjat të gjitha të plota. Prandaj kemi marr ankesa për njerëzit që janë të fiksuar pas horoskopit. Një javë të mbarë për gjithë, disponi marketing sa më të mirë me këtë kanë. I përshëndesim shqiptarët e Kosovës, i një shumë. Majdonis, Malit, Zi, Greqi, Itali, Gjema, Një Zvicër, Austri. Shumë smarojnë. Shumë në Austri. Pa gjithë shqiptarë, diasporën shqiptare, shumë, jeni vërtet shumë. Në fakt, ky do tjetë një parashikim se si do të mbyllet fund viti për të 12 shenjat. Sot është një puntat speciale e përgatitur, yes baby. Se kjo është për javën? Është për... Për javën e kemi të rëndë. Do tjetë horoskopi i fund vitit. Pra, i javës së fundit të 2018. Do tjetë, do të njësim. Koleksioni pranverë. Koleksioni dimrit. 2019. Shpavzyrtarisht ardhjen e dimrit. Do të shkojmë tek dashi. Në fakt... Dimrit për ikën janë arë. Për qafoni fort njëri tjetrin, shë gjurë që e një afer. E, shë qëmi, e. Pra... Kjo javë fundit e vitit parashikohet shumë e bukur për të lindurit e shenjës së dashit, të cilët janë, thot, pa ja para të asqeroj qyqa kështë lefjaja. Po pra, më pytje bëra. Kyta merë nga goja prita që në të rëndë zi prita. Më zvonë asë nga goja prita. Në më të zini. E më se këtë dashin e qanë, e disi që gësi e qanë dashin. Dashin e tuaj gjithë dashurin për të rëndë, këtë i gjonë. Për të lindrit... Talon, zbrit, për s'kemi një që me dash. E shenja... Pra të bëjnë shumë qef. A pu që, a më bërë e vrejti që se ledzoj të pjota? Po, është e vërtet. E mos e ndërpresim. Pse vetë mune, ha? Të kërkoj në djesë. Mos më ndërpresim. Një sekund. Ha, fiksë. E kishim në njëti moment. Do t'jetë një mbyllje shumë e bukur e vitit, një javë shumë e bukur për dashin të cilët janë duke shijuar. Ora, do t'japësh një ke thënë do t'japë, do t'bri një vajzatorje. Do t'bri bilet pra kemi lënë. Për në afi? Për Greqi, pa. Ua, po s'du me ikë më. Ajë një vaja, po ikë nga Marsi. Në punë, gjëra do t'ecin shumë mirë për dashin dhe do t'jen ambicios për të përbaluar sfida të reja. Me bugjetin duhet të tregojnë kujdes dhe të mundojnë t'i limitojnë shpenzimet. Yes, baby, që gjë përkundajt ajo me mua shpaket. Meri herë aman marë i vull me avion. Shko e herë në aeroport. Do t'a marë në Greqi, do t'marë, do iki në Mars dhe do vish me mua. Do vi pa ti, zemër. Shiko se i mbaj premtimet, do na i presi biletat durat. O, sa mirë, o, telebinga. Hotelin e paguanti. E, mos bo reklama kota. Hajde, i. Qa reklama në usë hola farë? Shkojmë të Demi, lëri dashin. Kalojmë të Demi. Në fakt, në fakt, në këtë mbyllje të vitit, në këtë fillimjave, të lindurit e shenjës së dimit do të përjetojnë harmoni të plot me partnerin dhe do të ndjen të mbushur me dashuri. Beqarët do të kalojnë një javë plot me aventurë dhe një person të ri të njohur së fundmi. Pra, dimi do të njohi është një entri, është diçka e re në fakt në këtë fund vit. Në pun do të ndjeni plot energji dhe do të arini të mbyu në një projekt të rëndësishëm në një ko rekord, thot, sa që të tjere do të akin Demi zili vdekësha. Financa të motra Demis do t'i ketë të këqia, me gjitha të duhet a mirë menagjoj dhe të mos ta të proj. Bravo, për të kaluar tek binjakët, për të lindurit e shenjës së binjakëve gjatë kësa jave, parashikohet njëri më këmbje e marrëdhënieve me partnerin, thot, dhe mbyllje të konflikteve, pra çdo gjë do ta hedhin pas Besmiri. Ndërkohë, në lidhje, pse qesh ky me? Me ty qesh. Në lidhje me punën, duhet të tregojni vigjilent o binjak, pasi disa kolegë mund t'jen dasha keq dhe duan t'ju azën vëndin. A pisyt, se këthesh, ore nuk e di nga t'vjen e futmja, kini kujdes. Financat mirë menagjojni me kujdes dhe mos shpenzoni pa mas në këtë periud, mos harroni brekët e kuqe në këtë vigjilje të festave për t'ju hecër mbarë. To e shto e vetë. Pa tjetër, pa tjetër. Iqë nga ka gjithë. Mos harroni mbathjet e kuqe t'i vishni sot dajtë të vjetë. Shko t'i kë gafurja. Ashtu.
për të kaluar te gaforia. Për të gjithë të lindurit e shenjës së gaforeve, kjo do të jetë një javë pozitive për sa i përket marrëdhënieve thot me partnerin, por do të kemi disa debate dhe konflikte të vogla, por më i madhi duhet t'ia hapi rrugën më të voglit. Nuk kam gafore fare o zog që më hedh kunja mua, po vazhdo të. Ashtu dhe, në planin e financave besti do ta kemi situatën e mirë, por kërkohet që të mos jemi dorëlëshuar dhe të dim të kursejmë thot. Ndërsa, përsa e përket shëndetit thot, mund të vuajmë për shkak të stresit thot, duhet kemi pak kujdes sepse stresi i ka mbytur gjithë shqiptarët. Keni pak kujdes, kur humni lek ju ka panikë. Ashtu dhe, por në përgjithësi do të kemi një mbyllje të mirë të 2018-s. Për të kaluar tek Luani. Zogu i ka gjujit rrogën e ka që për... Jo, ma ja, se si e një keq. Jo, i ka nger një 15. Jo, jo, ma shumë që... Sa për të kalu viteri. Shkojmë tek Luani. Luani. Kjo javë do të cili shumë pozitivitet në marrëdhëniet në qift dhe do të keni mundësin të shprehni partnerit tuaj dashurin dhe vlerësimin që ju keni për atë thot. Lidhja do të forcohet akoma edhe më tepër. Gjatë kësa jave beqar do të ndjen plot sharm dhe do të keni mjaft takime interesante. Edhe në planin shëndetësor do të ndjemi shumë mirë. Dëgjoje se është e jona. Ta shirë Virgjëresha. Shhtë, Edi, shhtë, okzima. Shtë, mandi vogël, shtë, ashtu dhe janë tre veta. Pra, mandi, gzimi dhe edi. Po, po, mandi, gzimi dhe qimi. Pra, jo qimi është aty ke ty. Po, po. Shkojmë tek Virgjëresha. Qimi është aty. Kjo javë... Kur qimi, ku jesh? Hami, ha, ha. Parashikohet të jetë plot surpriza për ato që janë në një lidhje. O, Dajan, uas Amerikanën, pasi do rikthehet harmonia në jetën tuaj në qift. Do të ndjeheni më të lirshëm, Dajane, dhe do dëshirosh të dhurosh partnerit tuaj momente romantike. Ajde, zogu, ajde! A i do më dhuroj gjë mua për krishtlindje për vitneri? Po, dhe ti do më dhurosh mua qaste romantike. Ajde, zogu, ajde! Digjo këtu, Dajane. Ashtu, dhe. Beqarët do realizojnë, pritë të ashtë është pjesa jote, beqarët do realizojnë disa takime fantastike, të cilat do t'ju ambushin zemrën me gëzim. Në pun do mundoheni, thot, presje, por do t'i arroni, do t'i arrini të gjitha objektivat që ju kanë kërkuar. O zonë. Pra, puna jote do shpërblehet, motra. Ashtu. O zonë. Prita t'i gjithë deri në fund, një sekundë, në hë? Êshtë pref ke i zonë. Por, për qëfar jetë? Për jetën qift. Prit, në fakt shpirtin, rekomendohet të tregosh kujdes dhe të mirë menaxhosh buxhetin që ke në dispozicion. Se dora jot është me brimën e madhe gruaje. Çat i bëjmë, çat, e di sa herë them do kursej, nuk kursej. O besi ti duhet të më ndihmosh mua te kjo pjesa. Dëgjo zemrën tate, me shëndetin je mirë më tra. Ke zogun ti që është mirë, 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 mirë. Ti merr hyja jep gruas vet. Ashtu dhe. Dhe e përgjithshmja, po ja gruaja ime Dajana. E përgjithshmja mirë mirë. E përgjithshmja mirë mirë. Mashallah kape me dorë mos t'hajnë sysh. Po qa ka, qa thua më zogës? Shkojnë tek peshorja. Ako jo gzimë, qa shenjë një gzimë. Po qa thua më zogës e gila duke argjuar lik? Ha? Peshorja? Ua, gzimi që ka peshorja. Po, pëse se kishë daluar ti? Gzim, di gjoj me vëmëndje shpirti him. Apo jetu bogati për Dianën a vasha vasha. Ok, baby. Pra, peshorja. Kjo do t'jetë një javë shumë e bukur në jetën tuaj në qift gzima. Pasi do t'arish mirë kuptim me grunë, se ke pas një dy debatet voglja. Një dy debatet voglja. Ashtë knaq kjo shpirtim, kur keni marë ushqime, më të tash posi gratjës knaqen, ma uf, buf. Di gjoj. Beqarët nuk do t'kenë fas t'a bëjnë për vete personin që pëlqenë. Dhe kjo gjë do t'i dëshpëroj pa mas për beqarët. Ndërko, në pun do ndjesh dinamik gzima. Në pun e dinamik dhe nuk do të ndalini diri sa t'ja dilni mban me atë që keni marë për sipër. Me financat bëj kujdes, thot sepse nuk është koha dur për investime dhe për blerje. Ti për shembull mund dush blesh për shtëpi si xhade në një nguzhinë në një gjë, por këtë lëre mbas festave shpirti him. O gzim, në lidhje me shëndetin situata duket e mirë, mashallah je dhe madje, po të përmirsojnë shqetësimet e më parshme. Zoga! Shkojmë të lutem shumë pak të ka krepi. Po, qëtësi absolute për akrepit. Në nëzore, men të kresë, në nëzore, hajtë. Ashtu, akrepi, gjatë kësa jave. Dëbënë e si ndrojshinja të një afrjavë. Po,
Gjatë sa jave besi, akrepi do ndihet në humor të mirë, por nuk do të ndodhe njëjta gjë edhe me partnerin, çka mund të çojë në debate mes jush, se ky mund të bëj uf, buf, mund grindet, sepse nuk i ka shkuar gjërat siç ka dashur. A kupton? Për paketim, transportim, kupton vet puçi. Pra, s'marr vesh nga këto gjëra. Mo, po çfarë lidhje ka për shkakun Marlena vogël me paketim transportim? Marlena është ujor. Bi fjala pra, po them unë. Beqarët do të kenë surprizë. Çfarë lidhje ka me këto? Pse i përgjithson gjërat? Edi Diana ku e kam, unë është puna, kodet e punës. Aha, po lexoj, lexoj. Aha. Në punë do të ndiheni energjik dhe të vendosur për të arritur objektivat tuaja. Për buxhet më të qëndrueshëm. Do të arrij objektivat. Kisha kon buxheti ja krepi. Për buxhet, po, për buxhet më të qëndrueshëm. O Dajan ka një 2 ditë mi motra më ka dhimbë shumë ky krau, majt vdi. Pyta apo të pyes për buxhetin e krepit. Ti e dëmtë smure. Akrepi e lam ke puna, në punë akrepi do ndihet energjik dhe i vendosur për të arritur objektivat. Për buxhet më të qëndrueshëm, mundohuni të shpenzoni sa më pak që të mos mbetesh me gishtin në gojë. Si ishte ai gishti më herë? Pra, shumë fëmijë ku kanë qenë të vegjël bashkë gishtin. Ça do t'i bëj virgjëreshën? Në lidhje me shëndetin, situata është pozitive. O, Zok, po kape pak filmin, më Zok, kape i që. Ja, shumë i trash. Për nuk e ti. Pa përse s'ma qove me mesaj. Ska që se javën ti të vime në ishin ditër. S'ma qove me mesaj. Kalojnë të këshi gjithari. S'ma qove me mesaj. Po të dhjo që të të... Po kur t'kam qovar mesajun ty? As një herë është e vërte. Po që më hap në amin kote? E, po kot jam filmat e punës. Shi gjithari. Hajde, lumë që qekta. Yjet parashikojnë disa debate të vogla për të gjitha të që janë në një relationship. Shi gjithari. Kush është shi gjithari këtu? Kemi, Erion Velin kemi shqyqetar. O, Erion, dhe gjo me kujdes. Pra, se mund të ke disa debatet vogla me Ajolën, thot, po që do t'i kaloni. Dërsa, beqarë do t'ke shanse do t'akon një person që e di pse, e di unë pse. Më mirë me Ajolën se më. Në aspektin e punës dhe financave, do t'jetë një periud pozitive dhe favorshme për të bërë blerje dhe investime të reja. A, më rëzohë që pa se të njëshë, njëshë, njëshë. Njëshë, njëshë, n me të vogla që nuk duhet i neglizhojnë. Është momenti për të bërë një vizit gruje dhe kujdes me mbi peshën në këtë fund vit. Jepi shpejt britsjapu jor dhe peshit. Jepi, jepi, Zoga. Pra, britsjapi. Okej, britsjapi. Këtë javë parashikohet të ketë disa përputhje, mos përputhje me partnerin. Lëre më më tani, lëre, asë një s'kemi për moment. Me partnerin tuaj, përsa i përket çështjeve që lidhen me familjarët apo shoqërin tuaj. Beqarët nga ana tjetër do të duan t'i marrin gjërat shtruar dhe nuk do të nxitohen gruje. Përsa i përket punës dhe financave, situata do t'jetë relativisht e mirë dhe qetë. Dhe prandaj në këtë periudhë, duhet të përpiqeni që t'i merrni gjërat shtruar, pra merrni gjërat si thonë asaj nga rënja, jo nga dega. Pra, sa bukur ke folur, merrni gjërat shtruar. Nuk e di, ke inteligjencë që të buron nga veshët. Shkojmë te ujori. Kalojmë tek ujori. Kjo javë parashikohet të jetë shumë e bukur për jetën e çift, për gjithë ato që janë në një marrëdhënie stabil, thotë, dhe do të kalojnë momente të nxehta pranë një tjetrit, do të kenë dy shek të nxehtë, gjë që do ta formoj, do ta forcoj edhe më shumë pra këtë marrëdhënie hyjë zbritje. Përsa i përket punës, këshillohet të jeni më të duruar dhe të merrni në kontroll situatën. E njëjta gjë vlen edhe në planin financiar, gruje e presje. Ku duhet i menaxhosh më mirë të ardhurat tuaja dhe t'i limitosh qokat, thot. Pra, një limitim të qokave. Ndërsa, përsa i përket shëndetit, situata do t'jetë relativisht e mirë dhe pashqetësime serioze. Dhe, peshqit! Shenja fundit e peshqit, do të shkojmë ke peshku, tek specialiteti imi preferuar. Në aspektin e dashuris, Dajana, ke peshk zemra? Se dje që zgarat kanë filluar bënë qofte me peshk. Peshk. Në aspektin e dashuris gruje, kjo parashikohet të jetë një javë pozitive, një mbyllje shumë e mire vitit, ku do të rigjeni harmonin me partnerin tuaj dhe do të kaloni qaste të bukra me njëri tjetrin. Pra, liro, shtrëngo, tolero. Liro, shtrëngo, shtrëngo, liro. Edhe beqarë do t'jenë me fat në dashuri dhe do të ndjenë gati të dashurojnë dhe të takojnë personin e tyre binjak. Pra, peshqi do të gjenë shpirtin e tyre binjak në këto ditë të fundit të vitit, në një bar kafe, të sheshi lodrave mbase duke hecu në rrugë, në trafik më thethash, por që shof një... Trafik vetëm ti i gjenë, zokë?
nuk i dihet, a kupton. Përse për këtë punës dhe financave Diana, situata nuk është shumë në favor të peshqit, që është e vërteta, por duhet të tregojnë kujdes dhe të mos hedhin hapat e nxituara, ndërsa në lidhje me shëndetin, duhet ta mirë menaxhojnë stresin dhe të rikthehen aktivitetit fizik. Unë i kam thënë të 12 shenja, një dua trokitje për mua, Deksha! Jam nishi Shqipëris. Me të Deksha o Zog? Ta heq! Hiqe Zoga, se na nuk më pëlqen këtë zoga. Para dhe e fundit, ja fjallën e burrit, prije besti. Më mirë të grave, zemra se burrat kanë vdekë. Okej, zemra. E prejvi. Mirë, faleminderit Zoga, ti nuk do të largohesh, ne kemi të ftuar një aktore e cila ti do t'i bësh edhe parashikimin yjor të saj personal. Ne të dashëmiqet do të shihemi për pak me të ftuarin e radhës.